artiste, super talentuar, gjithë jetën në skenë, kinga, e të kanë ngacmuar ndonjëherë në një vajzë? Aha, më kanë ngacmuar, po. Më kanë ngacmuar kur unë performoja në Zvicër, ishte një vajzë e cila më hip të fjalë shpesh, edhe unë... Fjalë të tipit të mos nëjë kushtë të mirë. Ku do shkojmë pas kësaj gjës, dhe me, unë kuptova se, dhe nuk doja ta fyeja, se çdo njeri ka orientimin e vetë seksual, edhe... dhe me dhe, jepja biset aqë sa duhet, sigurisht pa e fyer, edhe... Nuk ka asgjë të keqe që një vajzë, po që një vajzë tjetër, por... Një s'ka asgjë të keqe të kalojë ndonjëherë të kjo pjesë të tentoj të prekte, për shembull, pa mendje, si ishte nga këto kështu? Jo, sepse unë... Jo, unë nuk e preferoj, por nuk gjikoj ato vajza që e preferoj. Okay. Nuk.